Përshëndetje nga unë. Dështak zemrakët e bashkuar, duke e menduar kos për urinën e tyre për pushtet dhe për lavdi, rrjedhën e pastër të ujit të protestës flamingove janë turrur deri edhe koncertit unikal të Kanye West. Isha, që u larguan nga detyrat larta me shumë zemërim, por pa lavdi. Humsa, që hynë në zgjedhje si zgalema dhe dolën nga zgjedhjet si kalastrena. Turlilloj foltoristash të rizhgënjyer, PD-istash të rigënjyer, arqi-marksistash të rrjetëzuar, islamistash të tiktokzuar, shkelësa ligji të frymëzuar, janë bërë bashkë, si një kore e zezë e protestës dhe nuk ndalen në ndotjen e kanaleve sociale, me shpifje, falsifikime, manipulime, sharje pa pushim, urrejtje për të ushqyer urrejtje, verbëri për të ushqyer verbëri ndaj kujtdo që e shikojnë si pengesë dhe gjithçkaje që i pengon ta shikojnë veten në një karrige. Ja ku janë 50 milion euro që ka dhonë ministri jonë për një natë koncert. Kurse spitalet s'kanë ilaçe. A e dëgjuat. Një gënjeshtër me bisht, me bisht akrepi madje, e sajuar për të pickuar dhe për të helmuar mendjen e kujtdo që përjeton me konfuzion këtë çorodi. Ja ku janë 50 milion eurot vetëm për një natë koncert, thot ai. Ja ku janë, vetëm për një natë koncert. Librat e shenjtë na e mësojnë prej mijëra vitesh se shpifësi është më i keq se vrasësi. Kurani i lartë e dënon kaq rëndë shpifjen, sepse shpifja nuk vret vetëm një njeri, ajo minon vetë themelet e besimit mes njerëzve. Fjala është amanet, fjala nuk mund të bëhet lanet, dhe shpifësi e bën lanet, sepse shpifësi nuk ndërton asgjë, jeton për të rrënuar atë që ndërtojnë tjerët. Shpifësi e përbuz të vërtetën, sepse ai gërmon vetëm në kërkim të gropës ku të ekzekutojë dënimin pa gjyq. Punon për diskreditimin, shkatërrimin, përbaltjen dhe asgjësimin moral të tjerëve. 50 milion euro ka dhënë shteti për Kenin e Nestit, shkruan ky humorist pa din e pa iman në video shpifjen e tij te teksti. Ndërkohë që koncerti i Kanye West është një ngjarje botërore, e cila do të financohej tërësisht nga sponsorat dhe nga shitja e biletave, sikur soji i këtij karagjozit të mos i kishte mbushur faqet sociale me glasa apelesh për bojkotimin e koncertit, për transformimin e koncertit në protestë, duke i trembur dashamirët e muzikës së Kanye Westit dhe faktikisht duke dekurajuar shitjen e biletave për koncertin madhështor. Po, si është e vërteta? E vërteta është si gjithnjë e thjeshtë dhe e ilustrueshme me dokumenta. Qysh në fillim ne kemi firmosur vetëm një letër gatishmërie si mikpritës, ku kemi garantuar përveç mikpritjes natyrisht siguri dhe mbështetje logjistike, duke theksuar se nuk marrim përsipër asnjë angazhim financiar. Asnjë angazhim financiar. Por si bëhet kur je i detyruar in extremis të ndërhysh siç bëm faktikisht vetëm mbrëm me 4 milion euro që të mos lejosh anullimin e një koncerti të shumëpritur dhe turprimin e Shqipërisë, në radhë parë përpara atyre dhjetra mijëra blerësve të huaj të biletave, të cilët janë më shumë se sa tifozët e huaj që erdhën në Tiranë për finalen e Conference Ligës. Përfitimet nga ajo ngjarje ndërkombëtare sporti ishin të jashtëzakonshme. Dhe patjetër që të jashtëzakonshme do të jenë edhe përfitimet nga kjo ngjarje ndërkombëtare muzike. Edhe pse. Për hir të vërtetës, do të preferonim të mos paguanim asnjë qindarkë deri në fund, shuma që dhamë për një aktivitet, pra 4, jo 50, dhe të organizuar krejtësisht privatisht, që do t'i kthejë ekonomisë së kryeqytetit shumëfishin e kësaj shume, dhjetra mijëra konsumatorë të huaj, pa llogaritur vlerën e reklamimit global të emrit të Shqipërisë në një nga komunitetet më të mëdha kulturore të botës, është një shumë më se e arsyeshme. Mund ta kishim dhënë dhe qysh në krye të herës, po të ishte nevoja, por u detyruam. Dhe tani shikojeni se si vazhdon gënjeshtra bishtakrep. Gjithë kjo fushë këtu ka qenë gjelbrim. Aty ka qenë vetëm një fushë ferrash, ku organizatorët identifikuan vendin më të përshtatshëm, në mungesë një stadiumi me kapacitet të madh, për të ngritur stadiumin 60.000 spektatorësh. Po, nuk është aspak rastësi që ky shpifarak i mbushur me helm është një llapaqorr i partisë Shqipëria bëhet. Shqipëria bëhet me shpifje. O burra. Lëvizim bashkë me shpifje. O burra. Shpifja është një mundësi. O burra tek mundësia. Shpif, shpif, shpif se diçka me patjetër do të mbetet. Shikojeni tani dhe gjelbrimin. Kush e di se ça do bëhet mas kësaj? Kush e di se ça do bëhet më pas, ça t'i thuash ti, Sallahani? Ça t'i thuash ti, po shyqyr nuk tha që u rrafshua një pyll me zogj të rrallë që të ndërtohet një thertore flamingosh pas shpinës së Kanye Westit. Edhe thonë pastaj, për ça del në protestë? Jo, jo. Unë jo, nuk them kurrë për çfarë del në protestë. Ajo nëna e shokut tim që u përplas për kohë të tëra me një papërgjegjshmëri të një mjeku. Nuk them kurrë për çfarë del në protestë ai djali apo ajo vajza që e duan sinqerisht natyrën dhe janë të frikësuar se zhvillimi mund të dëmtojë natyrën, mund të lëndojë biodiversitetin. Nuk them kurrë unë për çfarë del në protestë kushdo që ka një hall, që ka një shqetësim, që ka një padrejtësi për të kundërshtuar apo që ka një shpresë për të ushqyer. Nuk them sepse e di që ata njerëz nuk i bashkon etja për pushtet, nuk i bashkon dëshira për karrige o rashë e vdiqa, nuk i bashkon urrejtja që hajt ta kthejmë përmbys gjithçka. I bashkon shqetësimi. Dhe pikërisht pse i respektoj arsyet e tyre, unë nuk i shoh dot të merren peng nga korba të shpifjes, nga sorra të manipulimit dhe nga parti e partiçka që nuk kanë asnjë projekt për Shqipërinë, por kanë vetëm ngulmimin për të rrëzuar gjithçka. Me shpifje, me sharje, me kërcënime, me forcë dhe ku të munden edhe me dhunë duke shfrytëzuar shpejtësinë çmendurake të algoritmit. Por shpifjet nuk kanë ndërtuar kurrë asgjë. Përveç mureve të dasisë dhe të mosbesimit mes njerëzve. Dhe në këtë vend patjetër që mund të gjesh jo një, jo 100, 1000 arsye për të protestuar. Është normale në këtë vend, është normale në çdo vend. Historia na ka mësuar se sa më shumë përparon një shoqëri, aq më pak ajo i toleron problemet që kërkojnë zgjidhje. Dhe kjo është një shenjë lirie reale. Demokracie të gjallë. Problemi nuk është ushtrimi i lirisë protestës. Nuk është as gjallërimi demokratik i shoqërisë përmes protestës. Problemi është kur protesta ushqehet me shpifje, me disinformim dhe me manipulim. Dhe kur kthehet në një mjet për ta kthyer vendin mbrapa. Prandaj problemi nuk janë flamingot. Problemi janë sorrat dhe korbat.